Faktikisht arabët e kanë pas konsumuar shumë verën, domethënë me të gjitha llojet dhe format e saj, domethënë pothuajse të gjitha frutet ata i kthenin në verë. Misrin, pra e kthenin në pije dehëse, rrushin e kthenin në pije dehëse, elbin e kthenin në pije dehëse dhe shumë gjëra të tjera, domethënë hurmën, po. Hurmën e kthenin në pije dehëse. Domethënë ka qenë shumë i njohur. Aq i njohur ka qenë. Duke ne dhe mjaltin e kanë pas bërë ilirët, po, alkool. Po. po. Edhe shumë fruta të tjera. Po disa po. lloje domethënë. Ëm Madje, pra, domethënë, kur është ndaluar, le të themi vera, ato ditë rrugicat e Medinës, sokaqet e Medinës kanë qenë të mbushura dhe njerëzit kanë ecur në baltë. Do aq shumë është konsumuar dhe aq shumë është përdorur. Si u prit? Normalisht që është pritur, domethënë me një pranim të menjëhershëm. Madje njëri prej shokëve të pejgamberit alejhi selam thotë ishim ulur në një drekë thotë, po po hajshim, po pishim dhe kishim verë, duke pirë verë. Thotë dhe ai tellalli kalonte nëpër rrugicat e Medinës dhe thoshte Allahu dhe i dërguari i tij e kanë ndaluar verën deri në ditë kiametit. Thotë dikush prej nesh po e merrte, dikush e kishte në dorë dhe dikush e kishte në gojë. Thotë vetëm dëgjuam zërin ai që e kishte në gojë e nxori që mund ta çonte poshtë, ai që e kishte në dorë e la dhe ai që po e kishte drejtuar dorën drejt asaj nuk e tërhoqi. Dhe kanë ecë njerëzit disa ditë, domethënë në balt, në baltët, në baltën e verës dhe të alkoolit të derdhur. Pra,